Presidenti Bajram Begaj mbron qëndrimin se nuk shkeli kushtetutën ditën kur firmosi dekretin për të shpallur zgjedhje edhe në Tiranë në 9 nëntor, edhe pse Erlion Veliaj kishte ankimuar në gjykatën kushtetuese vendimin e shkarkimit nga qeveria pas kërkesës së Këshillit Bashkiak të Tiranës. Por, pasi gjykata kushtetuese vendosi të ente në rrëzimin e procesit zgjedhor në kryeqytet, duke rrëzuar pjesërisht dekretin e presidentit për zgjedhjet e pjesshme, Kreun e Shtetit e detyron kushtetuta të bindet. President, a keni një koment për vendimin e marrëdhënie nga gjykata kushtetuese për Bezulli? Për Ora News, presidenti tha se qëndrimi në këtë fazë të çështjes është për respektimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Po, respektojmë vendimin e gjykatës kushtetuese. Sipas vendimit të gjykatës kushtetuese, të gjitha procedurat për zgjedhjet e pjesshme për kryetar të Bashkisë së Tiranës pezullohen deri në vendimin përfundimtar mbi Erlion Veliajin, çështje që parashikohet të shqyrtohet në 31 tetor. Atë ditë kryebashkiaku i shkarkuar pritet të dalë për herë të parë nga qelia e paraburgimit ku mbahet, ndërsa SPAK e akuzon për një sër veprash penale, pasi sipas procedurës, ai do të thirret në sallën e gjyqit në gjykatën kushtetuese në seancën publike të tij, ku do të kundërshtojë dekretin e presidentit të Republikës për shpalljen e zgjedhjeve në Tiranë dhe VKM-n e qeverisë për shkarkimin e tij nga detyra e kryetarit të bashkisë. Ndërkohë edhe Kolegji Zgjedhor, i cili ka parashikuar të mblidhet në 13 tetor për të vendosur mbi një ankesë të PS-s për bllokimin e procedurës në KQZ, do të duhet të mbështetet mbi këtë situatë të re. Partia Socialiste ndërkohë ka shpërndar një mesazh të brendshëm strukturave, duke i udhëzuar të vijojnë takimet dhe përgatitjet për zgjedhjet e kreut të ri të Bashkisë së Tiranës, ku kërkon të marrë drejtimin me Ogerta Manastirliun.